por të gjitha forcat e veta, i koncentroj në dy rafshe, edhe atë. Në rafshin e parë, për të realizuar programën e saj në të gjitha fushat, sikur. Konstruimi dhe rikonstruimi shkollave dhe me theksë të veçantë të ndërtimit të salave të sportit. Investime në klinikën e spitalit të Tetovës. Përfundimi i usjellësit të Tetovës. Konstruimi dhe rekonstruimi rrugëve në përvendbanimet e ndryshme urbane dhe rurale. Thithja e investimeve të huaja në zonën e lirë ekonomike të Tetovës, që mundsoj hapjen e vendeve të reja të punës. Rritje e përfaqësimit të drejtë të barabartë në administratën publike. Mundësimi i lëvizjes së lirë të qytetarëve vetëm me letër njoftime me Shqipërinë dhe Kosovën. Ratifikimi i marrëveshjeve për bashkëpunim me Shqipërinë e Kosovën në sferën e arsimit. U themelua Universiteti Nën Tereza në kryeqytetin e Maqedonisë. Por padyshim, edhe për Universitetin e Tetovës u shtuan edhe dy fakultete të reja. U bë ndarja e mjeteve për ndërtimin e konviktit studentor, si hap drejt kompletimit të kampusit të Universitetit të Tetovës, dhe gjithashtu për 32% u rrit buxheti i tij për vitin 2016. Dhe krahas kësaj, në rafshin e dytë, për të penguar veprimet dhe ligjet që janë në dëm të shqiptarëve, sikur pengimi i miratimit të ligjit për avokatin e popullit, pengimi i miratimit të ligjit për vendbanim dhe vendqëndrim dhe ligjit për letër njoftim, pengimi i sjelljes së ligjit për punësimin e 100 studentëve më të mirë në universitetet publike të Republikës së Maqedonisë, pasi cënonte përfaqësimin e drejtë dhe barabartë të shqiptarëve. Platformë kjo që do të realizohet jo me sharje, përçarje dhe akuza, por me drejtësi dhe sundimin e ligjit, me demokraci konsensuale, me qeverisje të mirë dhe perspektivë euroatlantike, me zhvillim ekonomik dhe mundësi të barabarta, me ulje të papunësisë dhe varfërisë dhe rritje graduale të pagës minimale dhe asaj mesatare, dhe me investime kapitale në kulturë, përfshi këtu edhe restaurimin e shtëpisë së Halimbeut dhe restaurimin e kalasë së Tetovës. Fakti që u premtua dhe u realizua ndërtimi i godinës së re të Universitetit të Tetovës, dëshmon se do të vazhdoj të ndërtohet dhe përfundoj edhe objekti teatrit dhe bibliotekës së Tetovës. Fakti që në bashkëpunim me komunën e Tetovës u premtua dhe u realizua ujësjellësi, dëshmon se do të vazhdoj të ndërtohet dhe përfundoj edhe stacioni filtrimit të ujit. Fakti që u premtua dhe u realizua themelimi dhe ndërtimi i shkollës së mesme 7 marsi, dëshmon që do të ndërtohen dhe rekonstruohen edhe shkollat të tjera, si dhe do të ndërtohet konvikti i studentëve të Universitetit të Tetovës. Fakti që u premtua dhe u realizua themelimi dhe ndërtimi i zonës së lirë ekonomike në Tetovë, thithja investimeve të huaja dhe u hapën vende të reja të punës, dëshmon që edhe në të ardhmen do të vazhdojmë me thithjen e këtyre investimeve, duke mundësuar hapjen e shumë vendeve të reja të punës. Dhe së fundmi, ashtu si që bashkë hartuam platformën tonë zgjedhore, ashtu bashkë do të vendosim edhe në jetësimin e saj. Bashkë do të vendosim për mirëqenje ekonomike dhe sociale. Bashkë do të vendosim për integrim euroatlantike. Bashkë do të vendosim për barazit të plot. Ju faleminderit dhe na priftë mbarë.